Jemi në një cikël të ligjëratave duke fol për unitetin, sikur që edhe duke nxjerr mësime se çka po na I prish edhe unitetin. Në javën e kaluar kemi ra temën interesi personal, po e prish unitetin në familjet tona, në shoqërinë tonë, në bizneset tona dhe çdo kund gjetiu. Kurse sot do të flasmi diç tjetër që po na I prish unitetin neve, po na I prish mashtrimi, tradhtia. Këto janë ato që janë bërë fortifikat që neve po na ndalojnë bashkimin dhe unitetin tonë. Andaj dashurit e mi, një nga armët më të rrezikshme që e ka shkatru dhe po vazhdon ta shkatroj me të madhe shoqërinë, shtetin dhe ummetin është tradhtia, është mashtrimi, është spionazhi që përdoret ndaj familjarëve, kolegëve, ortakëve e shoqërisë në përgjithësi. Kjo armë helmuse që po na I helmon njerëzit e veçantë e të tillët pastaj po e shpërndajnë këtë helmin. Kjo smundje e rëndë që po depërton edhe na për shtëpitë tona, po depërton edhe na për institucionet e tona dhe po shkatron dhe është shkatrimtare. E profeti Muhammed alayhi salatu wassalam thajke, nuk është prej nesh ai I cili mashtron, nuk është prej bashkësisë fetare, nuk është prej ummetit islam, ai I cili mashtron. Kur njeriu tradhton, thot ai nuk është besnik. Saqë ulemaja e përdorin këtë, me ngashana felejse minna, ai cili na mashtron, I thojnë, edhe ai studenti I cili hyn në provim, mirë po bën plagjiatur, apo merr ndim nga të tjerët, edhe vjedh në provim, ai nuk është prej bashkësisë fetare, islame. Ai e ka imanin shumë zbet, edhe aty nuk duhet me tradhtu, se aty nëse tradhton, ka fillu tradhtia në karrierën tone dhe në ardhmërinë tone. Andaj një popull, një familje, një shoqërie e mandje edhe një organizat nuk mund të qëndroj e fort aty ku mungon besnikëria. Kur mungon besimi mes njerëzve, atëherë lind përçamja, lind dyshimi dhe fillon urrejtja me të madhe. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam thajke, besimtari është pasqyr e vëllaut të tij. Kështu nëse njeriu mashtron, tradhton, dëmton gjithë pasqyrën e bashkësisë. Nëse në një familje një tradhton e mashtron, po etiketohet familja. Nëse në një organizat një tradhton e mashtron, po etiketohet organizata. Nëse në një ministri apo komun një mashtron e tradhton, po etiketohet e tëra po etiketohet. Andaj aty po zbehet edhe po bjen po shumë besimi që pjesa tjetër mund të jenë shumë kredibil dhe shumë do thot të mirë. Dashurit e mi, sot, për fat të keq, mashtrimi është bë mod. Mod është bë mashtrimi. Ajo që dikur është quajt dhe duhet të quhet mëkat dhe tradhti, sot po quhet
shkaftësi dhe mençuri. Shkaftësi, mençuri, nëse tradhton e mashtron, po quhet i depërtueshëm, kelikirash. Kështu me duhet jetë? Subhanallah. Sot disa po i quajnë të zot, ata që din të mashtrojnë. Po i quajnë të zot, ata që din të mashtrojnë. Po i quajnë të aft, ata që din të tradhtojnë dhe të kalojnë të tjerët me tradhti. Disa për këtyre po i ngritësin në poste, po ju jipët epitet ndershmërie, kurse në realitet ata janë pjesë e pandashme e mashtrimit dhe e tradhtijes. Për këtë Allahu Dhul Xhelal në kapitullin El-Anfal, në ajetin me numër 27 thotë: La takhunu Allah war-rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Mos e tradhoni Allahun dhe të dërguarin e tij. Po mos e tradhoni as atë amanet që e keni marrë mbi supët e juaja. E juve që dini kur e bëni tradhtijen. Ju e dini fort mirë se kur e bëni tradhtijen. E të dashurit e mi, në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, kur dikush mashtronte njerëzit, e ndëshkonin dhe nuk i besonin më për së dyti. Sot për fat keq, mashtruesi nderohet, mashtruesi respektohet, dhe mashtruesi në asnjë formë nuk anashkalohet, vetëm shka po avancohet. Mashtruesi sot po shpërblehet, kurse besniku sot po tradhtohet. Kjo është përmbysje e vlerave të besimit ton fetar, të identitetit ton kombëtar. Është fyrje e inteligjencës dhe për këtë arsye ka fillu të zbehet besueshmëria dhe njerëzit t'i kthejnë kamerat nga vendet të ndryshme e të marrin rrugë në vendet të ndryshme, sepse aty nuk po të tradhton, aty po të vlerëson, aty po të nderon, aty po të ngrit në grada, sikur që të njëjtën kohë nuk po ta cenon drejtën e besimit tënd, të identitetit tënd. Dhe njerëzit po bëhen dhe po bin shpesh do thot këtu. Duhet të di që ai që tradhton e mashtron se nuk e bart vetëm gjunohun e tij personal, por gjithë të atyre që u aprish unitetin. Për këtë pejgamberi alayhi salatu wassalam, këta njerëz i ka quajtur munafika, hipokrit, shqip dëftërsh. Ade, këto të qesh, e si ta kthen shpinën, me njëherë do të na përkohë të përbuz. Me njëherë ati tjetrit ja ban me sy. E Allahu i ka quajtur këta në Kur'an me një kaptin, mjerë për ata që përqeshin edhe qeshin. I ka quajtur munafikat, thot i kanë 3 sheja këta. Thot cila e para kur flet gënjen. Kur premton, nuk e mban premtimin, dhe kur ti besosh ati, tradhton. Për çfarë arsye është hidhërimi me familjarin, me kolegun, me atë të afërmin, më i madh
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. Ju të cilët keni besu, mos e merrni armikun tem dhe armikun e juaj për shok, për mik. Mos e merrni se mashtroheni. Imam Gazali, Allahu në mëshiroft, thëjke tradhtia është shenja e humbjes së ndershmërisë dhe shkatërimit të shpirtit. Në moment që ke tradhtu, ke mashtru, shkatëru shpirti. Humbi njerëzorja. Humbi ajo që ta ka mbojt kredibilitetin ty dhe mu. Humbi besimit e masa. Edhe nëse din, edhe nëse nuk e din, askush ti nuk e kijat potencial të argumentueshmëris ndaj të tjerëve. Pse ke trahtu, ke mashtruar? Për këtë Allahu thot, inna Allahe la yuhibbu men kana khawanan athiman. Allahu nuk e don atë i cili tradhton dhe është mëkatar. Allahu nuk e don. Tradhtarin Allahu nuk e don. Si ka mundësi dikush tradhtarit me aqit dorën qopre? Si ka mundësi një muslimanve? Si ka mundësi një fetarve? Me aqit dorën qopë tradhtarit? Veç xhehenemi është aja që na i pastron zemrat e tona. Veç dënimin që do t'ja jep Zoti, do t'jetë ai që na i pushon zemrat e tona, se në këtë dynjë vështirë është, shumë do thotë më na pushon zemra jonë ndaj këtij njeriu. Për këtë Imam Aliu radiallahu anhu thëjke, mashtrimi, tradhtia, është arma e të dobëve. Kush mashtron? Kush tradhton? I dobti. Ai i cili nuk ka personalitet, ai i cili nuk ka kredibilitet, ai i cili nuk ka aftësi, ai i cili nuk ka formim të duhur, ky është i dopt, ky mashtron. Për një kaçet mashtron. Për një karrik të mashtron. Për një dhënie diçkofit, tradhton të mashtron. O, dashurit e mi, burra të shqiptar, nuk ka mujtë me i tradhtu askush. Edhe litari në fytja ka vendos, thot ma i dashur është për mu, litari në fyt, se sa ta tradhtoj familjen teme, kombin tim, fejen time. Këta kanë qenë shqiptar të mirë fillë. Një pjesë e shqiptarëve që mendoj pe i karfizës dhejt e gjojt, këta janë veç me amor 4 të bire, këta ka ndekë, mati ka ndekë. E tillë kemi ko që shumë. Të dashurit e mi, njeriu i fort nuk ka nevojë të mashtroj, absolutisht. Gazaliu thot, tradhtin e bëjnë ata që e dashurojnë dynjan dhe ja harrojnë ahiretin. Tradhtin kush e bën? Ata që e dashurojnë dynjan dhe ja harrojnë ahiretin. E Hasan al-Basri thëjke, tradhtari nuk ka rahati, as në dynja, as në ahiret. A ke pa e dhe gjumin e ban me epizod, dëm gjumi pa pigojnë e bak. Pse? Kur sa që rahat shumë, ky që nuk mashtron kanë, nuk tradhton kanë, o që aty në autostradë në Olkerë, o flemë si keq, o nuk ja prish të rezina as kush, heq, pse? O burë kanë se ku tradhtua, kanë se ku tradhtu kënaqët në gjumë. Ky valloj që ka tradhtu dhe mashtron, pasha Zotin, a e keni mshirë derën, ata taborit, a e keni mshirë, a e keni shua alarmin, a e keni... Shka i t'i bëmër që të pytje? Qa i t'i bëmër që të pytje? Valloj këtu, Bosnjak thujnë imaneshto, ka t'i shka këtë. Imam e Buhanifja, Allah me mshirov, thët, më mirë të burgosëm, se sa ta tradhtoj fejnë time. Dha shembull se si duhet të qëndroj një pres fetar në parime. Na kemi pasur në komunën tonë. Ka vendos prej hoxhallarëve litarin fyt. E ka mbyt vetën, e ka mbyt, po nuk ka lejuar me tradhtu fen
me trahtu kombin, me trahtu familjen, me trahtu vendin. Këpil kemi nevoj me pas edhe sërt. Ata që e trahtojnë për një kashore, për një kaqek, ata janë të vdekur. Ju vjen fundi edhe për çdo ditë ju dalin të palomra. Për këtë, Salahuddin Ejubi, Allahu e mëshirov, dhe me këtë po e përfundoj, thëjke, kur armiku e tradhtoi, ai nuk ju përgjigjë me tradhti, e tradhtoi armiku Salahuddin Ejubi. Mirë, po ky nuk ju përgjigjë me tradhti, por me drejtësi dhe mëshirë. I thanë pse? Tha nuk i përngjojnë na muslimant tradhtarve, sepse ne jemi bijtë e Islamit. Islami nuk ju kundër përgjigjet askujt me tradhti, veç me drejtësi edhe me mëshirë. Allahu na përdur për hajër dhe për të mirë. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.